Milionë euro jep Qeveria e Republikës së Kosovës dhe të mos harrojmë që ky nuk është zëvendësim për projektin i cili po vazhdon për banim të përballueshëm dhe social, por ky projekt për banim social adekuat është shtesë atij që tashmë ka filluar. Dhe i falënderoj të dy ministrat për punën që po bëjnë dhe për prezantimin e sotëm. Policia e Kosovës, siç e dini, ka prezantuar arsenalin e madh të armëve dhe të municionit që i ka konfiskuar në veri të Kosovës. Ju e dini se në Republikën tonë kemi pasur çarmatosje, grumbullim të armëve ilegale anembanë Kosovës, por jo në veriun e Kosovës dhe në këto tri vitet e fundit kemi aksione të shumta policore, të cilët praktikisht po marrin armë në duart e atyre që ose janë kriminelë, ose në rastin më të mirë janë potencialisht kriminelë, sepse armatimi ilegal me tyta të gjata, me gjithë atë municion, nuk është për hajër, është veç për sherr. Pra, jo vetëm që kemi konfiskuar armatim të atyre që kanë bërë krime, por në të njëjtën kohë kemi konfiskuar edhe armatim duke parandaluar krime në vijim. Prandaj është një punë e jashtëzakonshme e Policisë së Kosovës edhe e Agjencisë së Kosovës për Inteligjencë. Ndërkaq, sa i përket itinerarit për hapjen e plotë të urës, përkatësisht marrjen nën kontroll tërësisht nga ana e Policisë së Kosovës, ne jemi në komunikim të vazhdueshëm me KFOR-in dhe unë sot pasdite kam edhe një takim në kryeministri me gjeneralin e KFOR-it, përkatësisht komandantin Oskan Ulutash. Pra, jemi në komunikim të përditshëm, qoftë Kryeministria, qoftë Ministria e Punëve të Brendshme, në mënyrë që gjithçka të shkojë në mënyrë të qetë dhe paqësore. Duhet të përkujtojmë që pas ndërtimit të urave të reja, është bërë absurde që ajo urë të mbahet e mbyllur dhe fakti që qytetarët kanë qarkulluar lirshëm nëpër këto urat e reja dhe nuk ka shtim as të incidenteve, as të tensioneve, tregon që qarkullimi i njerëzve dhe i mallrave, liria gjithnjë e më e madhe e lëvizjes është e dobishme jo vetëm për ekonominë, por edhe për paqen e sigurinë. Faleminderit. Atëherë, faleminderit e mirupafshim.